edhe më pak. Aq ka pas. Dhe ka ardhur në Tiranë, ka dash të shoh planet në një televizion, të shoh aktivin, TV-n, nuk e di ç'është atëherë, se ishte fillimi i televizioneve private. Dhe në këtë periudhë çfarë ndodh? Ato kishin ardhur që një ditë përpara. Pra bëhet fjalë për Haklajt, Haklajt. Jahomul Osmani, që ishte shori i Remos Gaboj, lidhje fare fesnore. Daj edhe nip në Mosgaboj. Po, dhe Haxhia Ismeti, Isa Medini u akuzua, tërë tre vlezët e Haxhia u përfshin në hetimin e dhe u arrestuan për këtë punë, për çështjen Azem Ajdarit, dhe disa policë të tjerë të Tropojës, që morën ose nuk morën pjesë i diçka e tillë, po që erdhën këtu një ditë përpara, filluan të organizoheshin, filluan të gjenin makinat, celularët. Pra ata kishin ardhur më përpara. Dhe çfarë kanë ardhur një ditë përpara? Dhe çfarë ndodh? Mendohet që ata kanë testuar situatën. Ditën e atentatit, të gjithë përveç Azem Ajdarit nuk e dinin çfarë do ndodhte. Më fal, të gjithë përveç Azem Ajdarit, përveç Azemin e dinin se çfarë do ndodhte. Pse? Edhe Shiku, sepse ka akuza nga Zoti Berisha për Shiku në asaj kohë. Ja kam bërë dhunë publikisht. Edhe shërbimi sekreti asaj kohë nuk e dinte se çfarë do ndodhte aty. Po, lutem regjia na dhe shteti asaj kohë nuk e dinte se çfarë do ndodhte aty. Na ke siguruar një dokument ekskluziv që ne e kemi në frontline sot. Atëherë, ky është dokumenti autentik që mban firmën e kryetarit të shërbimit informativ kombëtar Fatos Klosi të datës 16 maj 98, disa muaj përpara vrasjes. Po, disa muaj përpara vrasjes, ka pasur një njoftim. Mbas një informacioni që disponojmë, një shefi i komisariatit të Tropojës, Fatmir Haklaj, ndër të tjera është shprehur: njerëzit e mi që janë vrarë kanë marrë gjësej 18 plumba. Në bazë të kanunit, ne do t'i vrasim 18 vetë. Deri tani kemi vrarë 9 vetë, kemi për të vrarë dhe 9 të tjerë, në mes të tyre dhe Azem Ajdarin. Ne i kemi dërguar fjalë nëpërmjet lidhjeve të tija dhe disa herë kemi dërguar telegram për rast të vdekjesh për të ardhur në Tropoj me qëllim për ta vrarë, por ai nuk ka ardhur pasi të vrasim Azemin, ne do të ikim në Belgjik. Pra, ky është dokument zyrtar me vulë që na e ke siguruar Ferdinand dhe që tregon pra që ka pasur një informacion. Po, një informacion i marr në mënyrë të çuditshme, në mënyrë të çuditshme nga shiku i Elbasanit. Po. Sepse nga Elbasani kishte vajtur për vrasjen e shkëlqim Haklajt, një mik i Haklajve, kishte vajtur në Tropoj për ngushëllim. Dhe kishte dëgjuar? Dhe kishte dëgjuar të gjitha këto, por ai ishte njeri i shërbimit sekret dhe vetë edhe e bën këtë. Thotë që unë pash këtë dhe pash që ishte situata keq atje. Dhe jep këtë informacion. Këtë informacion kalon nga shiku i Elbasanit të në shikun qendror dhe unë i kam dhënë dhe një dokument tjetër se si ai ka kaluar dhe policisë. Pra është lajmëruar dhe policia për... Po, të lutem dokumentin tjetër ekskluziv, regje, që kemi për frontline në sotëm, për një dokument që fletë shumë për një ngjarje kaq të rëndë, vrasjen e shekullit të Azem Ajdarit. Në sa të bëjë gati regje, po, ja e kemi, besoj? A, kjo është dokumenti që ka kaluar policisë. Po, po, për shtetës i fakit, Republikës Shqipërisë, Ministri e Rendit, Drejtoria e Policisë Kriminale. Në informacion të ardhëm drejtimit të policisë kriminale, mësohet se shteti Fatmir Haklaj, person kërkim si autor vrasje, është shprehur se edhe është gjitur. Duke vlerësuar seriozisht të informacion nga ana juaj, kërkojmë të bëni dokumentimin e plot ligjor të ngjarjeve të ndodha në territorin tuaj. Pra, kjo është drejtuar policisë Kukës. Pra të gjithë e dinin që do të kishte diçka kundër Azemit. Pra dinin që këta, pra që nga maji, ja dhe këtu jemi në 30 maj, dije që Haklajt ndoni të vrisnin Azem Ajdarin. Po vetë Azem Ajdari nuk donte të mbrohej apo nuk mundi të mbrohej? Azem Ajdari kishte marrë ndërkohë dy bodyguard. E dinte që mundi ndodhte një gjë dhe të dy bodyguard